Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ja çfarë ndodh sonte në Perputhen Prime. Sonte do të jetë Prime i fundit i Perputhen për këtë sezon dhe do të jetë një mbrëmje e gjatë, e mbushur me emocione, surpriza, deklarime dhe rikthime. Sonte Rusha vendos të ndërpres njohjen dhe takimet e saj me Kriston, duke u fokusuar vetëm tek Astriti, dhe nga ana tjetër edhe Astriti do deklarohet sonte vetëm për Rushen dhe këtë rrugtim do ta bëjnë së bashku. Do të ketë një përballje të fortë me tonë të ashpra sonte, mes me Vlanit dhe Samiut, ku nuk do të arrin dot gjejnë një gjuhë të përbashkët me njëri tjetrin. Kujtojmë se marrëdhënia e tyre është ftohur për shkak të efit. Sonte do transmetohen për herë të parë pamjet të patransmetuara deri më tani dhe do të bëhen shkak të një debati të fortë mes efit dhe Arjan Konomit për shkak të me Vlanit, ku Arjani do të akuzoj efin dhe do të mbrojë me Vlanin. Do të ketë një përballje edhe mes Astritit dhe Kristos, pasi marrëdhënia e tyre ka qenë shumë e tensionuar kohët e fundit, ajse ata të dy kanë arritur deri në përleshje fizike me njëri tjetrin. Kjo pasi ata të dy kanë patur pëlqim për Rushen, edhe pse ajo sonte deklaron se do të vazhdojë njohjen vetëm me Astritin. Sonte do të jenë të ftuar dy çifte të deklaruar dhe të larguar të këtij sezoni, Bruno dhe Ana dhe Rioni me Mikelen. Opinioniste Prime në këtë punta do të jenë Elona Duro dhe Fatma Hadjaliu, dhe Borazemani sonte do të jetë veshur me një fustan të zi.